kemi dal për një shëtitje me bicikleta pas mesnatë. Pasi është vetëm ako ku një këmësor apo dikush me bicikletë, një ciklist mund të lëvizë në qytet pa u kërcënuar nga makinat dhe pa thithur në mushkrit tona helmin e plurit dhe tymit të makinave. Këto janë problemet ky qyteti që na kanë krijuar partitë të mëdha dhe vetëm nëse të gjithë bashkë ne bashkohemi dhe bashkojmë votën tonë, ne mund ta ndryshojmë këtë qytet dhe ta bëjmë më të jetueshëm për gjithë ne, për çdo këmbësor dhe për çdo ciklist. Gigane.